Pasi unë jam i por një kështu u kon media. Për shembull, unë e kam kqyrë nashta një emision një orë, veç me pa atë skenën kur ti qesin edhe kamerat nena që janë konti. Gjithzu, mu që kjo puna studio, si që kjo studio këna tash, gjithmonë mu ka duk shumë interesant. Ma shumë puna e krijimit, studio që shinqizohet diçka sa që me kriju content. Se në krijim të content nuk jam kon fort interesuar. Mirë po, çka ka ndodhur me mu për me marrë si interesim, kur kom dolëm në klasë 7, në klasë 8, që atëherë ka pasin kabloviki. Kabloviki ka pasin u kon ilegal. E pagushin 20 euro, mo kur të pagush. Ke programat e digital ti ke pas të shtëpia. E që aty masanej ja kom nisë me këqyr filma shumë. Që aty kom perfeksionuar anglishtën. Kom këqyr masanej në qatë ku do programe digjitale. Prita që po thu mas në hina në bën still. Ja. Ma vonë kjo. Në për programe digjitale ka post tani stand-up, vena vena. E që aty ja ka nisë më pëlqy humori për herë të parë kështu. Për ndryshe edhe me humorin shqip, unë jam kon i apasionon mas tupsa. Halo jam. Apo edhe ata tre për mua janë për shembull unë mendoj që ata janë jo veç të meqëm se çka qet humori tyne, po edhe një si një fëmijë, mund besoj që ma kanë kriju atë personalitetin e humorit që kam sot në punën tem. Se të ta ka pos kritik të pushtetit, në të mënyrës që shkena fol, që na sill me një tjetrin familja për shembull. E gjeli është kryevepër. Qysh një familje tradicionale shqiptare që funksionon. E piqa se ja kom nis ka dalone me kriju.